Një tren me rreth 80 refugjat nga Afganistani përfshirë edhe një numër të vogël të emigrantëve ekonomik nga Irani, sapo është kthyer nga Tabanoci në kufirin jugor të Maqedonisë, të cilët mëtej do të transportohen në Atinë. Autoritetet kompetente thonë se kthimi i refugjatëve afganë është bërë pa arsye se posedojnë dokumente të procedurës së vjetër, ndërsa për emigrantët ekonomik nga Irani për arsye se kanë kaluar kufirin me dokumente të falsifikuara. Disa prej refugjatëve afganë nuk kanë njohuri pse nuk u lejohet të përdorin korridor tranzitor ballkanik, ndërsa atyre sirian dhe irakian u lejohet. Ndërkohë, një pjesë tjetër shpreson se shkaku është procedura e vjetër dhe pasi të kryejnë procedurën e regjistrimit biometrik në Athinë, do të mund të vazhdojnë rrugën e tyre drejt vendeve të Evropës perëndimore. Policia nuk lejon që të dekalojnë në Serbi shtetasit nga Afganistani, ata lejojnë vetëm ata nga Siria dhe Iraku. Për shtetasit e Iranit, tashmë është vendosur që mos u lejohet të kalojnë kufirin edhe ata të cilët kanë kaluar do të kthehen prapa në Iran, tha një refugjat nga Siria. Nga ana tjetër, emigrantët ekonomik të cilët kanë përdorur dokumente të falsifikuara, sipas autoriteteve do të kthehen prapa në vendet nga kanë ardhur. Nga Serbia kthehen të gjithë, edhe irakianët, edhe sirianët, edhe afganët. Serbia nuk pranoi diku me rreth 6 deri në 7 autobusa na kthyen të gjithëve në Maqedoni. Nuk e di pse, përndryshe un kalova kufirin në mënyrë ilegale, tha një refugjat afgan. Momentalisht kufiri greko-maqedonas është i mbyllur tërësisht për të gjithë refugjatët, ndërsa sipas organizatave jo qeveritare që ndodhen në terren do të fillojë selektimi i refugjatëve, ku do të lejohet hyrja vetëm me refugjatëve sirian dhe irakian, ndërsa për refugjatët afganë ende nuk dihet saktë se çfarë do të vendoset. Tashmë siç dihet, nga muaji nëntori vitit të kaluar, korridorin tranzitor ballkanik mund ta përdorin vetëm refugjatët nga Siria, Iraku dhe Afganistani. Mirpo, dy ditë më parë autoritetet policore të vendeve të prekur nga krize refugjatëve paraqitën një dokument të biometrik për regjistrimin e refugjatëve, e cila siç duket më tepur ka prekur refugjatët afganë.